e kemi rikthyer sërish së bashku në studio vazhdim transmetimin tonë të drejtë për drejtë në vizionin e pesë ditës për të folur tani për një tjetër temë interesante. Kam përshtypjen që ka interes të madh si nga femrat, por kryesisht nga meshkujt, duke qenë se për fat të keq janë në disi më të prekur nga rënja e flokëve. Edhe pse tashmë nuk është më njërisi edhe për Shqipërinë të flitet për mbjelljen e flokëve, ka sigurisht persona të cilët e kanë praktikuar, kanë parë rezultate dhe janë shumë të kënaqur. Megjithatë, ne do mundohemi sot të rikthehemi në vëmendje, po themi ato kuriozitete vogla që ne mund të kemi në lidhje me procedurat, me përqindjen e suksesit, por edhe me gjithçka që ka të bëjë. Kështu që vëmendja këtu me shkujt kryesisht. Ju prezantoj me të ftuarin, doktor Andon Laze, mjek trikolog. Faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, përshëndetje me studion. Kënaqësi. Përshëndetje. Për fat të mirë edhe në Shqipëri realizohen të tilla teknika tashmë prej vitesh. Kështu që nga eksperjenca çfarë mund të themi? Përveç informacionit që ne tani e marrim, kemi mundësi ta marrim nga interneti, shohim video të ndryshme etj etj. Shqiptarët e praktikojnë më në mas mbjelljen e flokëve? Tashmë Anila, mbjellja e flokut është bërë vite që aplikohet në Shqipëri, pra nuk është diçka e re, nuk është më njërisi. Fillimisht në vitet e para kur kjo gjë aplikohej, kishte nga ata persona që nuk ju besohej që kjo gjë mund të realizohej dhe dëshironin dhe të bënin dhe një provë. Në një farë mënyrë thonin, unë dua të mbjell 5 ose 10 rrënjë vetëm, thjesht për të parë nëse kjo gjë do jetë rezultative ose jo. Ishte fillimi atëherë. Tashmë mbas kaq vitesh është bërë diçka më e zakonshme, njerëzit janë më konfident me faktin që mund të bëjnë një mbjellje flokësh dhe diçka që praktikohet në mënyrë më masive. Kjo është shumë pozitive apo jo? Është pozitive sepse çdo kush ka të drejtë që të përmirësoj të korrigjoj diçka tek vetja e tij, pse jo? Kjo lloj ndërhyrje quhet ndërhyrje estetike, në çfarë lloj ku kanalizohet, po themi? Mbjellja e flokut kanalizohet tek ndërhyrjet estetike, pra ndërhyrje mikrokirurgjikale, sipërfaqësore, kryhen me mpirje lokale si tek dentisti dhe si procedurë hyn tek procedurat estetike për korrigjimin e pamjes së jashtme. Në të gjithë botën format në të cilat bëhet mbjellja e flokëve është standarde, pra kjo është praktika që praktikohet edhe tek ne në Shqipëri? Në mbar botën mbjellja e flokut është e njëjta gjë. Pra merret floku nga pjesa e pasme e kokës, që është flok gjenetikisht i përhershëm që nuk bie asnjëherë dhe zhvendosen tek zonat ku dikush dëshiron për ta mbushur me flok, pra për ta shtuar. Metodat është e njëjta gjë, pra zhvendosje e rrënjëve gjenetikisht përhershme nga pjesa e pasme tek zona ku dikush dëshiron për ta mbushur me flok. Kjo është e palëvizshme, pra zona e pasme e kokës ka flok të palëvizshëm. Pikërisht, kujdo që bie floku kemi vënë re që pjesa pas që ne themi është zonë që askujt floku nuk i bie. Pra ky është flok i përhershëm dhe ky flok kudo që të mbillet, kudo që të zhvendoset, ruan karakteristikat gjenetike të zonës nga merret. Rritet normalisht, lahet, qethet dhe ky flok nuk bie më asnjëherë. Asnjëherë. Pavarësisht moshës, pavarësisht ndryshimeve që ndodhin sigurisht me vitet, floku mbetet aty. Do humbisnin flokut e mbjellur vetëm nëse do na binte floku ke pjesa e pasme. Kjo gjë nuk ndodh, kështu që edhe floku i ri nuk ndodh të. Është vërtet që duhet të kaloj, po flasim për meshkujt në këtë rast, duhet kaloj një farë moshe dhe pastaj të bëhet mbjellja e flokëve, pra të ketë rënë ajo, të ketë bërë rënja masive, po themi e zonës aty ku është parashikuar të bie flok. Shumica e klientëve këtë pyetje na bëjnë Anila. Pra, vin mosha të reja dhe pyesin, nëse unë e bëj tani mbjelljen e flokut, çfarë do ndodhi më vonë me flokun tim ekzistues? I cili do vazhdoj të bie ndërkohë, pra do bëhet ai procesi natyral apo për të rënë, çfarë do ndodhi? Dhe mendimet në këtë rast janë të ndryshme. Ka persona që thonë, unë tani që jam i ri dua flokut, nuk mund pres të shkoj 40 vjeç, të më ketë rënë gjithë floku që duhet bjeri dhe unë ta bëj mbjelljen e flokut. Pra, në këtë rast vendimet i merr çdo kush bashkë se si dëshiron të ndihet, çdo kush me veten e tij. Por që mund të bëhet, pra nuk përjashtohet mosha, thjesht presin për të bërë procesin natyral i rënjes së gjithçkaje që është e parashikuar dhe pastaj. Ose në këto raste bëhen disa seanca mbjellje, pra bën dikush në moshën 20 vjeç një seancë mbjellje. Mbas disa vitesh mund të bëj përsëri një ndërhyrje të vogël dhe në këtë formë ai ruan gjithmonë gjendjen e tij me flok. Pra nuk pret që të bëhet pa flok dhe pa pritmas ai të rikthehet dhe të mbushet me flok. Pra e bën gradualisht me seanca të ndryshme. Persona të përjashtuara ka? Persona që nuk duhet ta marrin përsipër ta realizojnë diçka të tillë ose që ju i largoni pacientët? Po, patjetër, ka persona që nuk bëhet. Ka persona ku rënja gjenetike është rënja ekstreme, pra zona donore është aq e pakët nga pjesa e pasme, saqë ky flok nuk është i mjaftueshëm për të mbjellur të gjithë flokun që dikush ka nevojë për ta mbushur. Pra bëhet fjalë për rënjen ekstreme. Ose në raste kur dikush vuan nga
Alopecia, alopecia areata, pra është aeronia që ne themi në gjuhën popullore pulla-pulla kur bie floku apo jo, ajo prek dhe vetulla dhe qerpikët dhe mjekrën. Ajo është diçka që nuk pranon mbjelljen e flokut, po në rastin e rënjes gjenetike, në rastet kur dikush ka shenja aksidenti dhe gjëra të tilla, kjo është vetëm një mënyrë shumë e suksesshme për të rikthyer flokut. Edhe në rast të aksidentit, edhe në rast të ndjegje, po them apo hapësira të tilla ku mbeten pa flok për shkak të tilla rasteve, edhe këto kanë sukses. Po, në mosha kanë ndodhur aksidente ndryshme, patjetër, dikujt i ka rënë diçka e nxehtë, janë dëmtuar rënjet e flokëve dhe në këto raste është e vetëm mënyrë përsëri duke mbjellur floku, duke marrë rënjët një nga pjesa e pasme dhe duke mbjellur ke zonat e dëmtuara, pa tjetër. Po tila, ka përqindje suksesi, apo është e pa diskutueshme që suksesi flokët do të talen? Suksesi është pa diskutueshme, thjesht që është jashtë me sa seanca ka nevoj dikush që këtë problem që ka ta korrigjoj në mënyrë definitive. Nëse rënja është shumë e madhe, ndoshta dikush ka nevoj për të bërë dy seanca. Nëse rënja është nuk është shumë e madhe, me një seancë çdo gjë ka mbaruar. Është në varësi të numrit të flokëve që ka nevojë dikush. Nëse numri i flokëve është maksimal që dikush ka nevojë për të mbjellur, atëherë praktikohen dhe dy seanca ndoshta. Pra me këtë mund të themi që do të ishte më mirë që ai që ka ndërmend të bëjë një mbjellje flokësh, ta bëjë atë përpara se të kemi një nevojë të madhe për mbjellje, duke qenë ose do ishte nevojë të bëni më shumë se një seancë pastaj? Mirë do ishte që dikush kur bën një ndryshim tek vetja e tij, ndryshim mos jetë shumë radikal. Pra, shumë persona që vinë tek ne dhe thonë, unë kam ëndër që ti mbjell flokut, por mua jam mësuar që më shohin njerëzit 10-15 vjet në gjendje të tillë pa flok. Pra, ndryshimi i imazhit psikologjikisht për dikën nuk është diçka e thjeshtë. Prandaj edhe në këto raste praktikohet që ky ndryshim të bëhet sa është koha e duhur. Jo kur të ketë shumë vite pa flok dhe pa pritmas ai person të rikthehet dhe të bëhet me flok, sepse në këto raste dhe vetë personi ndoshta nuk do ndihet shumë mirë apo jo me veten e tij. E ka harruar imazhin. Imazhin e tij me flok. Kanë komplekse të tilla? Jo, njerëzit e pranojnë tashmë këtë gjë, është diçka që është për veten e tyre. Meshkujt thonë, është një dhuratë që unë i bëj vetes time apo jo, që unë të bëhem përsëri me flok. Jo, në përgjithësi njerëz të pranojnë, jo, absolutisht. Është bërë diçka e modës, do thoja. Është bërë diçka e modës. Po femrat, me femrat çfarë ndodh? Se duket sikur është një problem që në mas prek meshkujt, po nuk mund të themi që janë dhe femrat përjashtuara. Me statistika, 70% e meshkujve kanë problem me rrallimin e flokut ose me rënën e flokut, ndërsa tek femrat kjo statistikë është 30%. Pra një në tre femra kanë probleme të ndryshme për sa i përket rënjes së flokut. Tek femra trajtimi është më kompleks. Pra, mund të bëhen terapi të ndryshme rigjeneruese për rënjen e flokut, për të rigjeneruar, për të forcuar flokun ekzistues, terapi të cilat bëhen në bazë të analizave të flokut të cilat aplikohen tashmë, ose mund të bëjnë dhe femrat mbjellje floku për të shpeshtuar flokun tek zonat ku ato dëshirojnë për ta shpeshtuar. Procedura është e njëjtë, sërish bëhet një transport i flokëve nga pjesa e pasme tek ajo e përparme? Pikërisht. Është e njëjta gjë. Në këtë moment në mbar botën e vetmja mënyrë për të mbjellur flokut është që të merret floku i vet personit. Pritet në të ardhmen që të dalin metoda të tjera. Për sa i përket flokut mënyra, po për momentin e vetmja mundësi është kjo. Floku i vet personit merret nga zonë gjenetikisht e përhershme dhe mbillet ke zona ku dikujt i ka rënë floku. Metodat e reja, çfarë në kuptojnë? Metodat e reja përflitet shumë në mbar botën dhe pritet që dalë një metodë e re që quhet klonimi floku, do thonim. Pra, nuk është e nevojshme që të merret një sasi e caktuar flokush nga pjesa e pasme, merret vetëm një rënje vetme, ajo klonohet, shumë fishohet në masën që dikush dëshiron për ta shumë fishuar dhe pastaj mbillet. Kjo do të bënte të mundur që ta mund ta realizonin këtë gjë edhe ata të përjashtuarit që ne përmendëm në fillim, të cilët zonën e mbuluar me flok tashmë e kanë shumë të vogël në krahasim me hapësirën. Si që të merret një numër i pak kufizuar rënjësh floku dhe të mbillen dhe në përsipërfaqe shumë të mëdha ose tek persona të cilët nuk kanë fare flok, për shkakun që tham, është alopecia areata që krijon këtë problem. Floku nuk dhurohet. Jo, floku nuk dhurohet, pasi nëse marrim nga dikush tjetër, trupi e njeh që është diçka e huaj dhe e lufton. Duhet vetëm floku i vetë personit. Edhe këto janë shumë interesante, në fakt. Përmendët pak analizën e flokut me një fjalë të mëparshme. Çfarë është analiza e flokut? Analiza e flokut tregon gjendjen reale të fijes së flokut, në çfarë gjendje është ky flok. Floku është i përbërë
nga keratina dhe janë disa aminoacidet ndryshme që janë përbërës të keratinës, shikojt që farë mungesash vitamina ka rënja e flokut, pra shikojt ndërtimi në përgjësi I fjesë e flokut. Qfar I mungon fjesë e flokut? Dhe aty punohet, po themi, të ka jo që ka nevoj të ushqehet. Dhe pikërish në bas të analizës, jepet dhe trajtimi duhur me dozat e duhura që ka dikush për të forcuar flokun me substancat që ati mungojnë. Substancat ushqyese. E qartë. Rezultatet e mbjelljes së flokëve mes sa kohësh janë të dukshme mirë? Rezultatet e mbjelljes së flokut fillon nga një muaj e gjysmë deri 6-7 muaj nga momenti I mbjelljes. Por, që dikush të shohi një rezultat të mirë, është rreth muajit të 3 dhe muajit të 4 fillon ndaj rezultati bëhet I dukshëm. Pra mbas muajit 3 fillon dhe bëhet goxha I dukshëm rezultati. Ka nevojë për këshilla të caktuara? Një person që mbjell flokët, pra çfarë nuk duhet të bëj ai? E kam fjalën, ndoshta lëryrje të flokëve, gjërat kësaj natyre. Floku është I po I ti, mund ta trajtoj në gjendjen e mëparshme. E vetmja gjë që dikush duhet bëj është që 3 ditët e para mbas mbjelljes së flokut të tregoj kujdes. Pra nuk duhet lar koka 3 ditë mbas mbjelljes së flokut. Dhe pastaj ai mund ta trajtoj si pjesa tjetër e flokut, e lan, e lyen, e kreh, e pret normalisht. Ai është po floku ti, pra nuk ka nevojë për asnjë lloj kujdesi të veçantë, floku I mbjellur. Përveç se kujdesit që duhet të tregohet 3 ditët e para mbas mbjelljes. Vetëm aq, pastaj gjithçka është vetëm pritje, po themi, e rritjes dhe e kthimit të flokëve, ato që ne presim të shohim rezultati, besoj është ai që presin me padurim. Tek fëmijët bëhet mbjellje flokësh? Tek fëmijët jo. Nëse një fëmijë është I vogël dhe ka pasur një aksident, këshillohet që ky fëmijë të kaloj atë stadin e rritjes dhe të zhvillimit që ne themi dhe mbasi moshës caktuar ndoshta mbas të 17-ave ose 18-ave mund të kryhet mbjellje floku. Por në moshë më të re nuk sugjerohet të bëhet mbjellje floku. Nuk sugjerohet. Mund të bëhet mbjellje vetullash? Dhe mbjellja vetullash gjithashtu është një diçka që po praktikohet gjithsesi dhe në klinikën tonë, mbillet vetulla me trasin dhe me formën që zakonisht femrat e aplikojnë që ato dëshirojnë për ta bërë. Dhe është ndërhyrje estetike sidomos për ato femra që kanë bërë tatuazhe më përpara dhe nuk janë të kënaqura me atë çfarë kanë dhe duan të bëjnë një ndryshim tek vetja e tyre. Aplikohet edhe mbillja e vetullave patjetër. Si procedurë është e njëjta gjë, bëhet me mpirje lokale, anestezi lokale si tek dentist është e njëjta gjë dhe mbillet trasia, forma dhe gjithçka tjetër që dikush dëshiron ta bëjë. Po, fjet nga merren nga flokët? Pikërisht kur bëhet mbjellja e vetullave, merren fije shumë të holla nga pjesa e qafës, që janë fije që nuk zgjaten shumë, që nuk rriten shumë, dhe këto fije me këndin e duhur mbillen tek pjesa e vetullës. Duke bërë një skec para prakisht. Pikërisht bëhet një vizatim që një femër ta shikojë në pasqyrë para prakisht, shikojë formën që asaj I pëlqen, dhe në bazë të saj bëhet edhe mbjellja në të njëjtën mënyrë, gjithmonë me mpirje lokale. Po, në rastin e flokëve, meqense përmendëm skicën, nëse duam të ndryshojmë, po themi, pjesën e ballit, po, të mbushim, nëse kemi flokë ball të madh, duam ta mbushim me flokë gjëra të kësaj natyre, vende ku më parë s'ka pasur flokë, nuk ka ekzistuar. Ulja ballit është diçka që aplikohet nga shumë femra të cilat ju duket balli që është I madh dhe duan ta zvoglojnë disi, patjetër që mund të bëhet mbjellja e flokut. Pa tjetër që bëhet, nuk ka rëndësi nëse në atë lëkur që ne themi ka pasur më për para fije, ose jo, thjesht ato rënjë duhen mbjellur në sipërfaqe të lëkurës, dhe mbas disa muajsh, ato rënjë zhvillohen normalisht si pjesa tjetër e flokut. Dhe na ka shumë interes nga femrat kryesisht për të bërë një ball më normal, më të vogël, jo aq të madh. Pra mund ta modifikojmë kornizën e fytyrës, po themi, të paktën pjesën e ballit. Mund të modifikohet, por sugjerohet gjithmonë që të jetë sa më natyrale ajo që bëhet. Sigurisht, pa egzagjeruar. Se ka shumë persona që duan gjëra të egzagjeruara, pra duan një ball shumë të vogël dhe këto gjëra mirë është që të shmanget, mos të kalojnë gjëra të tilla, jo. Gjithmonë të jetë sa më afër natyrës. Për qëllim ka të qëndrurit estetik I pranueshëm dhe korrigjim besoj për mirësinë pamjes së jashtme, por nuk mund të bëj nuk është e pranueshme besoj as për personin vetë, as për mjekët të marrin për sipër të tilla kërkesa të çuditshme. Kjo është që të jetë sa më afër sa më pranë natyrës. Pra kur dikush dëshiron të bëjë diçka të tillë, gjithmonë gjërat mos të jenë shumë të egzagjeruara. Të jenë sa më natyrale që vetë personi mbasi e ka bërë këtë gjë, por dhe rrethi vetë shoqëror
të kuptojnë diçka që ka bërë diçka normale, diçka të rregullt, jo diçka të egzageruar. Të egzageruar. Doktora, kemi ne kulturë për sa i përket mirëmbajtjes së flokëve dhe konsultave që ndoshta duhet bëj me një mjek, edhe pse nuk jemi në atë fazën kritike, po ndoshta një analist të thjesht për të parë se kemi një flokë të shëndetshëm, kemi një rënje të tepruar apo do të shkojmë pse jo në një rënje flokësh të vështirë për të rikuperuar e kështu me radhë. Pikërisht. Problemi kryesor në klinikën cilën unë prezantoj, shumica e personave kur vinë në momentet që floku nuk është në gjendje, do të thonë, të rënduar. Dhe atëherë dhe kujdesi duhet jetë pra njerëzit, si që kujdesemi për pjesën e lokurës dhe pjesë të tjera të trupit tonë, për dhëmbë dhe për gjithë shka tjetër. Mirë është që dhe një konsult në për klinikat specializuara për trajtimin e floku të paraqiten, sepse një analizë floku, një trajtim floku, duhet ndihmonte goxha flokun. Pra, duhet ta kthejmë në një lloj rutine, apo jo, një herë në X kohë, po them. Një herë në vit ose një herë në vit do të ishte persona që janë problematik për sa i përket rënjes së flokut, mirë është që të drejtohen në klinikë të tillë dhe të shikojnë gjendjen reale të flokut dhe çfarë ka nevojë ky flok për t'u trajtuar me qëllim që të parandalohet avancimi i rrallimit të mëtejshëm për ty. Pra, të mos mbetemi duke i thënë vetes, është pranvera, është vjeshta, është sezoni, është stina, bien flokët, është normale, por të shkojmë dhe të kuptojmë se çfarë do ndodhë. Por më tepër që doja të thoja që floku është një reflektues shumë i mirë i gjendjes tonë shëndetësore, emocionale. Nëse vuajmë nga një sëmundje, sigurisht tek flokët do të jetë gjëja e parë që do të flas, po them. Është organi më i skajshëm i trupit dhe duke qenë i tillë, ai është organi që preket dhe më shpejt nga një stres i mundshëm, nga një anemi e mundshme, pra nga një gjendje shëndetësore jo e mirë apo jo, dhe nga smundjet ndryshme pastaj, dhe floku duke qenë organi më i skajshëm është organi më i prekshëm. Doktor, unë ju falenderoj shumë që ju na kushtoni kohë dhe na jepni këto informacione në emisionet tona për teleshikuesit. Dhe unë ju falenderoj dhe urim për emisionin. Faleminderit. Nice. Mirë, ne do të shkojmë në një hapësirë publicitare, do të kthehemi me të ftuarat e fundit në këtë pjesë të fundit të vizionit të pasdites. Qëndroni me ne.